Aktivitetet e 15 korikut u zhvendosur në rrugë karakteristike në sahatin e kalas madhështore, ku në vazhden e ceremonive të trashëgimisë kulturore u vlerësuan me titullin deri emrat e njohur që i kanë dhënë kontributin për këtë qytet. Territori vendore, qytetar të Gjirokastrës, përfaqësues të medjave. Sot në këtë ditë të nderimit të certifikimit ndërkombëtar të pranimit të Gjirokastrës tonë në UNESCO, ndihem krenar dhe plot shpresa për ardhmërinë e këtij qyteti magjepës që të parët na lan trashëgimi. Pranimi 8 vite më parë i Gjirokastrës në UNESCO, përveç se filloi një epokë e re për qytetin, nisi edhe procesi paktyshëm në mbrojtje e pronovim në vlerave të trashëgimisë arkitekturore, historike, kulturore, të vlerave të bujarisë, të qytetërimit shqiptar, të traditave të zakoneve të një populli fisnik, të shtruara këto në sofrën e madhe të mikpritjes gjirokastrite, të mikpritjes turistike. Si qytet pasuri i trashëgimisë kulturore në UNESCO, jemi kujdesur plot për kushtim që të kultivojmë edhe dimension e qarkullimit të vlerave të kulturës europiane e botërore. Pranimin e bashkëpunimin e marrëdhënieve të ngushta me kulturat të qytetërimet fqinje. Filozofia e bashkisë Gjirokastrës ka qenë dhe mbetet ruajtje e thesarit trashëgimisë arkitekturës e vlerave kulturore e historike të qytetit tonë. Përkujdesja e mbështetja e turizmit si dega themelore e zhvillimit të qytetit Gjirokastrës. Përmes një programi stimulus, ne kemi mbështetur e mbështesim fuqishëm biznesin vendor në shërbim të turizmit, agjencitë turistike, operatorët turistik, OJF-t e fondacionet që veprojnë në qytet, duke ju krijuar atyre kushte optimale për zhvillimin e tyre. Ne besojmë se tash ka ardhur koha e rilindjes së madhe, koha e Gjirokastrës së vlerave të jashtëzakonshme, e pasurisë kombëtare e botërore, koha investimeve serioze, efektive e të munguara padrejtisht. Ne besojmë tek programi i rilindjes kombëtare, besojmë tek qeveria e kryeministrit Edi Rama. Detyra jonë në këto 8 vjet të pranimit të Gjirokastrës në UNESCO është jo vetëm historike, por edhe institucionale, profesionale e fisnike, për faktin se mjaltin e trashëgimisë kulturore të këtij qyteti magjik, ne duhet ta administrojmë, ta menaxhojmë e ta shpërndajmë ashtu si duhet, plot kujdes e bujari në të gjithë Europën dhe botën. Si deri më sot, i gjithë investimi i bashkisë Gjirokastrës dhe i qytetarëve të Gjirokastrës, por besojmë tash edhe i qeverisë shqiptare, shkon në përmbushjen e këtij misioni, që ne e konceptojmë njëherësh edhe si një përmbushje të misionit ton kombëtar. Pra, ta gëzojmë festën e 8 vjetorit të pranimit të Gjirokastrës son në UNESCO. Rrim, Këshilli i Bashkisë së Qytetit ka akorduar për mikun dhe kontribuant zotin Kristian Kanakaris titullin e lartë qytetar nderi, me motivacionin për kontribut të shkuar në zhvillimin e projekteve infrastrukturore e ambientale në qytetin e Gjirokastrës dhe shërbime të vlerësuara sociale e publike për komunitetin tonë. Janë të shumta investimet si në shkolla, parkun prapa që kemi tek obelisku Skënderbeu, vagonin të Sheshqershidhit, rekonstruksion e tij që ne inauguron sot dhe shumë objekte të tjera që kjo bank ka investuar për qytetin tonë Gjirokastrës. Ndaj dhe njëherë unë e falenderoj Bankën Raiffeis dhe drejtorin e saj të përgjithshëm për të këtë kontribut të rëndësishëm për qytetin tonë Gjirokastrës. Faleminderit pra dhe ftoj për të marrë titullin. Ta gëzojmë pra edhe ne dhe një vlerë të shtuar të personalitetit të këtij njeriu që po kontribon për qytetin tonë Gjirokastrës. Gëzuar pra. Urime për titullin e lartë, faleminderit Këshillit, faleminderit ju të gjithë pranishve. Teqimin e vlerave kulturës dhe trashëgimisë popullore brez pas brezi. Kryetari bashkisë Lamur Bime, kryetari Këshillit Besnik Sheu. Faleminderit dhe është probleme punë. Qytetit pas vdekjes, me motivacionin, përfaqësuesi shkuar me kontribut të rëndësishëm në kultivimin, ruajtjen e teqimin e vlerave të kulturës dhe trashëgimisë popullore brez pas brez. Kryetari i bashkisë Lamur Bime, kryetari i Këshillit Besnik Sheu.
për ta të keq, Nuri nuk arriti që këtë vlerësim ta merrte drejt për drejt prej qytetarëve të Gjirokastrës dhe prej bashkisë. Por për ata që se kanë një orë në të gjallë, do doja t'ju thoshja vetëm që mjafton një fjalë. Nuri e donte shumë Gjirokastrën. Për ata që i kanë një orë, për fat të keq ai kalon shumë e shumë projekte pa përfunduar. Shpresojmë që një ditë ato të mbarohen dhe një pjesë e tyre të dalin në dritë. Ishin studime për Gjirokastrën, për Gjirokastritët, për ata që i kanë dhënë emër qytetit. Faleminderit. Falenderoj bashkin, shirit bashkjak, për nderin që më bërë. Ne duhet të ruajmë vlerat historike të qytetit i Gjirokastrës, ashtu si që kanë ruajtur të parët tanë. I jep titullin mjeshtri i qytetit të Gurt, Zotit Mio Kristo. Përshëndetje që bëri bashkia, shiri bashkia i qytetit Gjirokastrës për mua, nuk më dedikohet vetëm mua, po mendoj se i dedikohet gjithë visiton, se në shvite, në shekuj, i ka dhënë një kontribut Gjirokastrës, e kam i mbajtur, e kam i ndërtuar, dhe unë si i di, në kohën që kam qenë 22 vjetë në punë dhe ndërtimit, kam zbatuar vepra, jo vetëm në ato të vjetrat, po kam bërë gjithë të ndërtimet e rea të qitetë Gjirokastrës. Uroj gjithë e që gëzuar. Shjuar Kalan, edhe njojnë bedena dhe kullën e Sahatit, jam i sigur që do bashkoni për një duart rëkitje për titullin mjeshtri i qytetit Gurt pas vdekjes për zotin Konstantin Koçollari. I përfaqësues nga familje. Ju faleminderit shumë. Bashkisë e qytetit Gjirokastrës, këshilli bashkiak, dretari çajve zotin Flamur Bime, për këtë vlerësim të madh të këtij mjeshtri të madh ustaninit, me gjithë dëshirën e madhe, ju shumë nga zëmra ju faleminderit për vlerësimin e këtij arkitektu të madh. Një nga elementet më domethënës të këtij qyteti janë punimet artizanale, por dhe kulinaria dhe pikërisht kjo ka qenë arsye çelës së panajirit artizanal, por dhe kulinarisë kësaj zone, ku nuk mund të mungonin sarmat apo qifqit, Gjirokastrite e punuar me mjeshtëri nga anfisat Gjirokastrite, ndërsa panajirin artizanal zinin vend punimet e dorës. Por duke pasur një traditë vjetër te dyqani im, faktikisht po bashkoj me të tjerët për të festuar 8 vjetorin e hyrjes në UNESCO Gjirokastrës. Përpiqemi të nxjerrim artikujt ton. Punime që shprehin qytetin, simbolizojnë qytetin edhe normal, edhe pjesë nga Shqipëria. Po, kjo është një ekspozitë simbolike që ne shpallim prodhimet tona, të gjithë artizanët që janë nga Gjirokastra ose nga qarku i Gjirokastrës, dhe nxjerrim produkte të imtësishme, gjëra të vogla, sepse normal në një tavolinë nuk mund të përfshijnë të gjitha. Kështu siç e shikoni, qendra e artizanatit Babameto 2 ka marrë pjesë me ekspozitën e produkteve me material të ricikluar, e cila është një nis nga projekti nga Plera në Vlera. Ky projekt është i financuar nga Partners Albania, mbështetur nga REC Albania në kuadër të projekte Senior, Qeveria Suedeze dhe implementohet nga Fondacioni Gjirokastra. Si që mundet të shikoni, kreativiteti i disa grave artizane të cilat janë pjesë e këti projekti, është shpalosur sot në këto tavolina. Shpresojmë që dhe urojmë që ky projekt të ketë vazhdimësi. Ne jemi duke qënë që Fondacioni Gjirokastra me programin artizanatit ka tashmë 7 vjetë që është rilindur, ne kemi 7 vjetë që marim pjesë për në aktivitetet të tila. Nata e bardhë në Gjirokastrë do të jetë gjatë me aktivitetet që vijojmë për urimin e hartës së qytetit për të përfunduar në një koncert festiv që do të përfundojë në orët e para të mëngjesit në Kalan e Gurtë.